Përshëndetje, shikues të Klan Kosovës, këto janë lajmet e orës 20 në fillim kryetitujt. Dy vrasje ndodhen sot në Suharek, në njërin rast vëllai vrau vëllaun në shtëpi në fshatin Studentçan, ndërkaq në një kazino të qytetit një rreshtër i policisë mori jetën punëtorit 35 vjeçar që punonte aty. Kryeministri Haradinaj ka pranuar se mund të ketë ndikuar indirekt në punësimin e kunatës së tij në PTK, i thatë mos ketë ditë se ajo është pranuar në këtë ndërmarrje. Mira demonstrues u mblodhën përreth pallatit prezidencial Serbisë në Beograd për të kërkuar dorëheqjen e presidentit Aleksandar Vučić, e ky i fundit akuzoi të huajt për fshirë dhe Haradinajin për këto protesta. Gazetarët e Mitrovicës rrëfyen për Klan Kosovën për jeftimin e tyre gjatë mbulimit të trazirave të marsit në këtë qytet e gjatë punës që bën në atë kohë, atyre ju rrezikua edhe jeta. Bizneset kosovare janë bërë cak i sulmeve të hakerve gjatë transakcioneve ndërkombëtare, disa prej tyre humbën edhe mijëra euro, sipas policisë numri këtyre rasteve është shtuar. Komodita Home feston 4 vjetorin dhe shpërblen klientët e saj besnik. Bëhu pjesë lojës së madhe shpërblyese duke bler produkte në Komodita Home dhe kap mundësin për të fituar një nga 250 dhuratat. Komodita Home. Suhareka u trondit sot nga dy vrasje që ndodhen në këtë komunë. E para ndodhi në një kasino, ku dyshohet se një rreshtër i policisë mori jetën një 35 vjeçari që punonte në këtë lokal. Ndërkaq rreth 3 orë më vonë në Studentçan, një person vrau vëllain e tij dhe plagosi një grua. Mjekësia ligjore po e largon trupin e pajet të punëtorit të kësaj kazinoje në Suharek. Këtë punë po e bojnë rreth orës 13 të ditës së diel, rreth 4 orë pasi u vra Jetmir Aliaj. Kjo është kazinoja në të cilën sot rreth orës 9 të mëngjesit është vrarë 35 vjeçari nga Suareka Jetmir Aliaj. Dyshimet e para të policisë kanë qenë se ai është vrarë nga një grup i personave të maskuar të cilët kishin hyrë në këtë kazino për ta grabiturat. Mirë po më vonë ata kanë konfirmuar se i dyshuari është një pjesëtar i policisë i cili e kishte frekuentuar edhe vetë kazinon në fjalë. Brenda dhe jashtë këtij objekti pati edhe kamera të sigurisë, por sipas prokurorit të rastit, ato janë vjedhur nga të njëjtit që kryen edhe vrasjen. Policia tregoi se të vetmet pamje që i kanë në shfrytëzim për zbardhjen e rastit janë ato të një hoteli që ndodhet përballë lokalit ku u krye vrasja. Burimet i thanë televizionit se në këto xhirime nuk shihet të ketë pasur ndonjë grup të futet në kazino, mirë po klanit nuk ju lejua që t'i shohë këto pamje. Ndërkohë, në vendin e ngjarjes dolën edhe familjarët, por për shkak të ndjeshmërisë nuk e komentuan rastin. Mësohet se Injeri Aliaj kishte qenë punëtor i vetëm brenda kazinos kur ndodhi vrasja. Hetuesit dyshojnë se viktima u vra pasi e ka njohur vrasësin e maskuar, që dyshohet se është rreshtër i policisë. Ndërkaq, automjeti mjekësisë ligjore nuk e barti drejt morgut vetëm trupin e Jetmir Alijajt. Puna atyre në Suarek zgjati, me që në Studentçan ndodhi një vrasje tjetër. Atje, rreth orës 11:40, Bajram Gegaj e kishte vrarë të vëllain Islam Gegaj. Kjo mbrapa me është shtëpia në të cilën BG rreth të 60-tave e ka vrarë vëllain e tij, IG 64 vjeçar. Mirë po prona nuk është e asnjërit prej këtyre dy vëllezërve. Indieri kishte ardhur të qëndrojë tek shtëpia e djalit të xhaxhait të tyre, ku brenda kishte qenë me gruan e djalit të xhaxhait, në ndërkohë që i dyshuari e kishte përcjell prej shtëpisë së tij, e cila është në afërsi. E plagosur në bark mbeti edhe Naile Gegaj, të cilën bashkëshorti e dërgoi menjëherë në spitalin rajonal të Prizrenit. Ajo është operuar dhe aktualisht gjendja e saj është stabile dhe jashtë rrezikut për jetë. Brenda shtëpisë kishte qenë dikush në momentin kur është kryer vrasja. Ja, të qenë brenda aty? Në gjumë. E që ka keni? Da, ti, ja, ka si. Këtë dalë po është? Edhe? Këtë fisho, a i në shtërit. Të në të hospital. I dyshuari në këtë rast është arrestuar dhe policia një nga pistat e hetimeve i ka edhe mosmarrveshjet rreth pronës. Për këto dy raste, policia nga Prizreni erdhi në Prishtinë për të mbajtur një konferencë për media. Për rastin e kazinos thanë se kanë arrestuar kolegun e tyre, ndërsa për rastin e Studentçanit një nga pistat e hetimeve është mosmarrveshje për pronën.
Dy vrasje u kryen të dielën në Suharek. Mirë po, e përorët e rajonit policor të Prizrenit erdhe në Prishtin për të mbajt konferencë të jashtëzakonshme për media. Në rasin e vrasjes në kazino, ishte përfshirë edhe një kolegi tyre. Personi i mundshëm i dyshim për momentin është një pjesëtar i policisë së Kosovës, rreshtër në stacionin policor veri në Prizren, i cili është në transfer nga hetimet e IPK-s për shkak të hetimit të mëhershëm dhe me urdhën të prokurorit personi rreshtëri i policisë është arrestuar për 28 tetor me vendim të prokurorit. Ani pse prokuroria si motiv të kësaj vrasje e konsideroi gravitjen, drejtori rajonal thotë se ka ndyshime të tjera. Dyshohet se polici pi orës 3 deri në orën 5 ka luajtur vetë kazinën. Ndërkaq, për motivin e vrasjes në Sudeqan, ku vëllau vrau vëllaun, policia po dyshon se ka të bëjë me çështjet e pronës. Bëhet fjalë për vëllazër pas një konfliktit që dyshimet e para mund të jenë për çështje pronësore, ka shku të azja i vetë dhe në odë që quim ne të pritjes, ato në hyrje është moshke mimi zjarët dhe ka meti vdekur indjeri me iniciale i B. Krahasuar me vitin e kaluar, ku në tre mujorshin e parë ishin evidentuar nën rastet e vrasjeve, në periudhën e njëjtë kohore në këtë vit janë regjistruar 6 sësh. E për dy të rinjë që unë bënjetën dje në aksident trafiku në Duhël, sonte Lipjanu ndezën që rinjë, në sheshën Ademja Shari u të bua një grup gogja i madhë i qytetarve për kujtuar të ndjerët Leonard Dret Koceri dhe Sahit të Mava. Për pas në ndezit së që rinjëve që po bëhen në shesh, kryetari Lipjanit Imri Ameti bashkë me përfaqësues të tjerë komunal dje në orë të vona kanë vizituar familjen në fshatin Luga Gjik, ku edhe kanë shprehë ngushëllime. Në komunën e Lipjanit, sot është çpall ditëzie me rastin e humbjes së jetës së dy rinjve në këtë aksident. Pa u mbushur 3 muaj të këtij viti, 22 persona humbën jetën në aksidente trafiku. Ekspertët e komunikacionit po kritikojnë qytetarët që nuk po bëjnë, qeveritarët që nuk po bëjnë asgjë, përveç premtimeve në rrjetet sociale ku po shprehen se janë të tronditur me vdekjen e qytetarëve. Kryeministri Ramush Haradinaj u trëndit për vdekjen e 4 qytetarëve të Kosovës në 2 aksidente trafiku që ndodhen të shtunën. Edhe zëvendësi i tij, Bexhet Pacolli, u trëndit nga kjo ngjarje. Por për një ekspert të komunikacionit, këto reagime të qeveritarëve që nuk japin ndonjë efekt janë të pamjaftueshme. I çdosht marrin masa më të mira, masa të cilat do ta ulnin numrin e të aksidentumeve. Shkaktar të aksidenteve përveç vozitësve, Bekim Ahmeti po mendon se janë edhe personat jo profesionist që drejtojnë dikasterët që lidhen me trafikun. Së rëzdati kësajna, në ato vende ku nuk prijet për ekspertave, aty qalohet në ato segmenta apo në ato sektore. Një ekspert tjetëri komunikacionit po konsideron se rrugëve të Kosovës u mungon një analize detajuar. Fillimisht do të fillohet me hulumtime. Kur përcaktohen shkaqet, e atëherë degëzimi i veprimeve është shumë i thjeshtë. Sipas tij, modeli suedez do të ishte më i përshtatshmi për rrugët e Kosovës. Në modelin për uljen e vdekshmërisë në trafik, policia është në vendin e 6 dikon. Nuk është në pararojë se nuk jep rezultat. Aty marrin pjesë prej institucioneve që janë të thirrura, me ministrit përkatëse, deri në fund marrin pjesë edhe qytetarë nga shoqëria civile. Në një përgjigje përmes telefonit për Klan Kosovën, zëvendës ministri i infrastrukturës Idris Selimaj tha se në bashkëpunim me policinë përmes fushatave sensibilizuese po tentojnë të ngrisin vetdijen tek qytetarët që të respektojnë shenjat e trafikut. Mirpo, numri i aksidenteve me fatalitet është rritur në krahasim me vitin e kaluar. Janar shkur 2019 kanë humbur jetën 15 persona në aksidente, ndërsa në muajin janar shkur 2018 11 persona. Kelani në konferencë përmendi vetëm shifrën e viktimave për 2 muajt e parë të këtij viti. Ndërkaq, në komunikatën e policisë thuhet se deri më 17 mars 2019 janë 22 persona që kanë vdekur në aksidente trafiku.
Pikrisht para 15 vjetëve, 19 qytetarë të Kosovës humbën jetën në trazirat e Marsit. Gjithçka nisi me mbytjen e fëmijëve në qabër, për të cilët ende nuk është sqaruar se si ranë në lumin Ibër. Para 15 vjetësh, rrjedhët të këtij lumi morën jetrat e tre fëmijëve nga qabra. Zaim Deliut këto valë të Ibrit ja kujtojnë të birin e ndjerë. Ai ende beson se voglushët nga frika ja mësyn ujit. Nena, ty i ka shoj, i ka sulmuak. A nena ju në shuë dësër me qenë, edhe ja ka nërësy qëtë, edhe këta të e po vetën që jënë në rëzik për tyne, e kanë vendusë me i rojë lumit. Kjo nxarë jo bëshkas që të eskaloj situata në gjithë Kosovën dhe të njës një konflikt i rimes dy etnive, ku mbetën të vdekur 11 shqiptar e 8 serbë. Këtë nuk e donin familjarët e viktimave, andaj edhe kishin apeluar për qëtësi. Kikurikum apelue, u qëtësue dhe më honë situata. Por ende i brengos diçka. U bënën 15 vite edhe hala nuk u gjinden ata njerëz që i kanë sulmue. Një mësimdhënës i asaj kohe po kujton se si u organizuan bashkëfshatarët kur ndodhi ngjarja. Përpjekja parë ka qenë me nalë ujin lisi atje, me kufizu maksimum ujt, që me mujt me gjithë trupat e tre fëmijëve. Asani po thotë se forcat ndërkombëtare të rendit kishin mësyr qabrën me njëherë pas ndodhis dhe kishin arritur ta merrnin situatën në kontrol, por se ndodhi diçka më e madhe. Këtu e në mënu me bot diçka dhe e këna nolë mësë me skalu, po të nesër me veç mos skalu situatën këtë Kosovën. Në këtë periud të njohër si trazirat e Marsit, u dëgjën edhe shumë objekte fetare, e gjitha zgjati për 4 ditë. Përjetimet e tyre në këto trazira i shpalosën për televizionin edhe tre gazetarë që raportuan nga Mitrovica. Ata nuk e patën të lehtë ta kryejnë detyrën e tyre. Qabra ishte kryefjala e lajmeve në Marsin e 2004-tës. Mbytja tre fëmijëve të këtij fshati në lumin Ibër shkaktoi trazira në tërë Kosovën. E atyre që kishin barën e informimit u duhej të hynin edhe mes rreziqeve për të qenë sa më afër informatave. Ka pas një bërësit që ka kalu për mi koka tona edhe për një herë kemë rrënë një kanal që për fatë ka tjenë. Izetin Krasniqi që atë botë raporton të për kohën ditore, nuk po ale fajën medjeve për nëzitje të konfliktit. Vetë faktit që ende nuk e kemi një pasyur të krejtë në kësaj në gjarje, kjo bënë me dyshu se jo nuk janë vetë mediumet ato që po edhe ka pas edhe motive tjera edhe, për me nëtë kuptime në lëvizë status këpës. Një kolegit i nga botë asot po thot se e përjetuan në rëndë situatën e krijuar. Jetë të shkum të familje të tyre, pa që në gjarja ishte të rëndicë, do të të shumë edhe mëshëm, shumë edhe mëshëm në pytje 3 jetra fëmijë, është të pa fajshëm të talë, është shtu që edhe ne u të rëndetëm me thonë drejten. Si pas Syles, ishte e vështirë të ushtroj puna gazetarit në atë ko. Ka pas probleme për të raportuar, përshka këse u aktivizun shumë këfor, policia e unë miku të gjithë të tjerët, gënën përpjekje, mundoheshën që gjithë gjithë të akirë nën kontrola. Edhe ish korespondentit të zërit Bek Abazit i kujtohen skenat e para 15 vjetëve. Nuk vike ka po vjen gjujta, ka po vjen plumi, ka po vjen njerëzit në urzeshin. Në këtë kohë, gazetarët ruashin edhe nga propagandat. Vishin të lifar burimit informatat, sen edhe u dufke, me qenë shumë kujdes që mëse mëshe edhe me gabu aty. Ani pse pati rëziqen, në këtë kohë nuk pësaj as njërin nga gazetarët që kishin raportuar nga vendi i ngjarjes. E mira, qytetarë serbë blokuan sot presidencën e Serbisë duke kërkuar ndërheqjen e presidentit Aleksandar Vučić. Ky fundi gjatë një dalje publike për para gazetarëve për atë se pse ambasadat e huaja nuk kanë dënuar hyrjen me dhunë në televizionin publik RTS, tha se nuk është i shqetësuar për atë, pasi ka mbështetjen e popullit, dhe se në Serbi ambasadat kanë standard të dyfisht. Vučić madje akuzoi opozitën serbe se janë njerëz të kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj. Ai gjeti kohë sulmonte edhe NATO-n, duke u shpreh se nuk po e kryen punën për cilën është në Kosovë. Prezidenti i Serbisë tërhoqi vërejtjen kufurit se nësa ata nuk i mbrojnë serbët e Kosovës, ka kush i mbron ata.
Ndërkohë, Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, gjatë ditës ishte në Korisht Prizrenit. Haradinaj nga atje porositi se toka e Kosovës do të ruhet me kujdes të veçantë. Në këmbë po e presin ardhjën e të parit të qeverisë Ramush Haradinaj. E ky fundit me radh po i përshëndet përfaqësuesit politik e qytetarët e Korishës së Prizrenit. Ata u mblodhën të dielën për të përkujtuar dëshmorët e luftës së fundit, Halim Ahmetaj, Recep Kukaj dhe Murat Kabashin. Kryeministri Haradinaj bëri me dije se ka përfunduar koha kur të tjerët kanë prekur territorin e shqiptarëve. Ka ardhur koha edhe jemi në kohën kur duhet kujdeshemi për tokën tonë, për ato që kanë mbetur jona. A i theksoj se brezi UQK-s ka ndryshuar historinë shqiptare. Nuk kanë gjarë të historisë tonë kombëtare, ku nuk e gjenë, pra luftarin e Kabashit, dietarin e Kabashit. Veprën e këtyre dëshmorve e lartësoi edhe Artana Brashi, kryesuesi i kuvendit komunal të Prizrenit. Institucionet tona duhet të vazhdojnë punën që e lënë këta. Ne duhet të vazhdojmë shtetëformimin tonë. Ndërsa kryetari i fshatit Korish, Regj Ukaj, tha se kjo datë shënon sakrificën për liri. Mbrojtën dhe nderin e krenarist Kabashit, të cilën e patët tradit dhe kultivoj me shekuj. Për ta shënuar këtë ditë, këtu pati edhe një program kulturo-artistik. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli ka thënë edhe para medjave ndërkombëtare se Kosova është e gatshme për dialog dhe se në asnjë mënyrë nuk pranon marrëveshjet që cenojnë suverenitetin e shtetit dhe rendin kushtetues. Në një intervistë për gazetën prestigjioze austriake Der Standard, ai thotë se do të ketë një marrëveshje me Serbinë, por do të kjo do të organizohet një referendum në të cilin qytetarë do të vendosin për këtë marrëveshje. Kryetari i kuvendit thotë se serbët dhe shqiptarët mund të jetojnë së bashku brenda kufive siç ekzistojnë tani. Sepse për ndryshe mund të ndodhë spastrim etnik dhe kështu do të prishet stabiliteti në Ballkan. Ai gjithashtu kundërshton krijimin e një lloji të Republika Srpska në Kosovë. E në përvendit të bashkimit evropian, bizneset kosovare po janë cak i sulmeve të hakerëve. Madje disa prej tyre u dëmtuan për mijëra euro. Ka kohë që vjedhjet e grabitit në Kosovë janë shtuar, por veç atyre kur personat hynë brenda e marrin parat, ka dhe hajna tjerë që i marrin parat pa o par e pa kërcnuar. Viktime këtyre të fundit është një biznes në Ferizaj. Ne solëm kibernetik, i cile ka dëmtu kompani në lirë 25 miliarde. Kjo i ndodhi kur kompania Elektrosistem po bënte një porosi për malë si kur zakonisht tek një kompani holandeze. Por fatura që erdhi online për pagesë, kishte diçka më ndryshe se zakonisht e që në pamjet e parë nuk u vërejt. Krejt dhonat që ngon sakta, logo e firmës, adresa, numrat kontaktus, në shkrimi personi, mirë po vetëm kanë ndryshu dhonat e bankës, Swift edhe i bani. Kështu, krejt kjo morë vesh, kur kompania që do duhet i bente malin e porositur, ju tha që parat nuk shkuan në logaritë e tyre. Parat, ani se përvoj përmes policisë holandeze asoj kosovare, nuk mundit të nxjerr as pas 3 vitesh. E të lashet se ky po del se nuk janë të pakta. Andaj Oda e farizëve të Kosovës kërkoi këtu ditë ndihmë nga policia. Dëmi është rreth 100 mijë euro, domethënë sepse ai ta kanë bë pagesa për blerjen e mallit. Ndërkohë që pagesa nuk ka shkuar në konton e biznesit, por në konton e hakerit. Policia konfirmoi për klanin se numri i këtyre rasteve është shtuar, por njëjtë edhe efikasiteti për t'i arrestuar ata. Vitin 2014, 24 raste, 80 arrestime. Vitin 2015, 34 raste, 118 arrestime. Vitin 2016, 40 raste, 152 arrestime. Vitin 2017, 42 raste, 199 arrestime. Dhe vitin 2018, 43 raste e 210 arrestime. Policia jep disa rekomandime se si të parandalohet kjo. Të sigurojnë sistemet kompjuterike me antivirus, të përdorin vetëm një kompjuter për komunikim, ku të autorizuar janë vetëm një apo dy punonjës të kompanisë që merren me transakcione. Të mos instalohet asnjë program i panevojshëm për punë, të mos hapen emaila të dyshimt, të vërtetohet se emaili është nga kompania partnere. Ndërkohë, policia ka rritur numrin e pjesëtarëve në sektorin kundër krimeve kibernetike, ndërsa i ka shpeshtuar edhe ligjëratat në për institucionet e ndryshme.
Ndrojmë temë, Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj nuk e ka përjashtuar mundësinë se mund të ketë pas ndikim në punësimin e kunatës së tij në Post Telekomin e Kosovës. Në vazhdim do të ndjekim deklaratën e tij lidhur me këtë çështje. Ndikim mund të kem pas indirekt, po jo direkt, pas kam qenë djeni i fakti që jemi në qeveri garant kandihu. Me thonë drejten, një pjesë e madhe e kuadrit italian, që pra kanë qenë të privum, s'kan mujtë me gjithë venet punës, kanë bi 12 vite, dhe këtë që është një situatë e këtilë në Kosovë, pra një vend punës që duhet, po thëmë, me pas ndikime të natyrave, qëfarë do qofshin, po e thëmë sigurët, ajo që kësha bo apel të kushdo pa marë farasysh si kanë artë e një vend punë, që të shërbejnë punë, pra të ndimojnë të i venit që të kryojnë venet punë për gjithë. Qeverin Haradinaj e kritikoj para arci ti në këtë post Isa Mustafa. A i vlerësoj se taksën ndaj produkteve të Serbis e Bosnjës, po e paguaj 100% qytetarët e Kosovës. Këtë konstatim a i argumentoj me faktin se Dogana po deklaron që 99% të importeve nga këto vende kanë rënë, ndërkohë shqiptarët janë përplot me produkte të këtyre vendeve. Si pas ti qytetarët gjithnjë më shumë po e paguajnë taksën e evazionit fiskal, korrupsionit, nepotizmit, punësimit partijak, po e paguajnë lobinë me e njëri tjetrit dhe kapjen e kompanive publike dhe agjencioneve të pavarura. Lideri LDK-s shtoi se qytetarët po e paguajnë targën e abstenimit të prokurorisë dhe gjyqësisë ndaj shkeljeve dhe abuzimeve, targën e shkeljeve të kushtetutës si pasojë pazareve të koalicionit qeverisës për votat që i mungojnë për qeverisur. Ai shtoi se vendimi më i drejtë i koalicionit qeverisës është të japin dorëheqje. Në vazhdim dhe të flasim për administratën tatimore të Kosovës, ata kanë bërgati sistemin e ri të arkave fiskale. Sistem online që menagjon arkat fiskale 24 orë. Ky është plani që administrata tatimore e Kosovës po mendon të implementoj në për bizneset kosovare që paguajnë tatim. Për këtë pun, ky institucion tashme ka hapur edhe tender. Ky sistem ka për qëllim, do të thotë, transmetimin online të të dhënave nga tatim pagusit në softverat administratës tatimore. Krejt që ka do të bëhet është do të kalohet në një proces i cili më nuk do të ketë transmetim të dhënave një herë në muaj, mirë po do të ketë do të thotë 7 ditë në javë 24 orë brenda ditë do të bëhen të gjitha transmetimet të dhënave në softverin ATK-s. Fondin prej 1 milion eurove për realizimin e ti u a ka ndar Ministria e Financave. E nga ky projekt, shpenzime shtesë mund të dalin disa bizneseve që kanë arka fiskale më të vjetra. Mund të ketë ndonjë tatim pagusi cili e ka arkën fiskale prej vitit 2010, e cila nuk ka mundësi me i rigjeneru ose mi bo update të dhonat. Por diçka e tillë po kundërshtohet nga drejtuesit të Odës Ekonomike të Kosovës. Nuk do ta pranojmë, dobinë kanë administrata, e ka Ministria Financave, e ka bugjeti dhe mbi këtë bazë, logjika është këtë pjesë ta kompenzojnë këto institucione. Edhe pse ky projekt nga ATK është paralajmëruar nga viti 2017, disa prej bizneseve më të mëdha në Kosovë të kontaktuara nga Klan Kosova, thanë se nuk e kanë fare idenë se si do të funksionojë ky sistem. Qytetarët tani janë të detyruar të paguajnë tatime shtesë, nga ky vit janë shtuar edhe tatimet për tokë. Fatura e tatimit në pronë këtë vit i erdhi më ndryshe se herave të kaluara. 70 euro ma shumë se sa vjetë, 5 vjetët më kanë thonë që kam orë, përshka këtë tatim në oborë. Si Ismail Emini, edhe banorët e tjerë të Prishtinës dhe qyteteve tjera në Kosovë, tashmë përveç tatimit në pronë do të paguajnë edhe për parcelat e tyre, përfshirë edhe atë ku është vendosur shtëpia. Faturimi do të bëhet në bazë të zonës së vlerësimit dhe kategorive. Jemi të përcaktuar 5 zona vlerësimi, për prona bujqësore, prona pyjore, si që pishenje dhe këtu, prona rezidenciale, prona komerciale dhe prona industriale. Çmimi më i lartë do të jetë për parcelat që rangohen në kategorinë komerciale, duke u pasuar nga ato rezidenciale, industriale, bujqësore dhe atyre pyjore. Ky çmim do të rritet në vitet e ardhshme. Në vitin e ardhshëm do thotë ngarkohen me plus 20, do thotë 40%, deri sa mos 5 vite do ngarkohen 100%. Me ligjin e ri për tatimin në pronë tashmë do të ketë ndryshim edhe në afatet e pagesave.
Deri sa vitin e kalun kanë qenë 30 qeshori dhe 10 ori, tani kemë 30 prilin dhe 30 shtatori. Pronarët e tokave bujqësore këtë vit nuk do të ngarkohen me pagesë, kurse nga viti i ardhshëm të liruar nga taksa do të jenë vetëm ata që punojnë tokat e tyre. E derisa kjo i lehtëson ata, ankesa kanë banorët e qytetit, e sidomos ata të zonës qendër. Dyherë do me thonë e kanë shtrejtu tatimin pronë, tash do me thonë edhe obore po hynë ekstra. Për vlerën e borxhit, qytetarët mund të informohen edhe në webfaqen tatimineprun.vizrks.org, kurse ankesat ata mund t'i drejtojnë në Komunën e Prishtinës, e cila më pas do t'i përcjell në Ministrinë e Financave që bën shqyrtimin e tyre. E në viti, zjarë fiksit kanë teleoshe. Atje po zvaritet ndërtimi i objektit për brigadën e tyre. Në një pjesë të këtij objekti kolektiv, tash e 10 vjet funksionon një siti i zjarfikseve në viti. Hapsirat e pamjaftueshme dhe ndërtesa vjetërsuar, sipas komandantit të këtij një siti, bëjnë që të vështirësohet edhe puna e tyre këtu. Këtu nuk ka pas asnjëherë kushte për zjarfiksa. Po, ka pas vështirësi. Këto është objekti i vjetër, pa kushte elementore. Këtu ka pas përpara dhe banor, cilë të ka qenë pëngjes për zjarfiksat. Por për 24 zjarfikësit e kësaj komune, në vitin 2017, pati nisë ndërtuari ky objekt prapa stacionit të autobusëve, i cili edhe me tej nuk është përfunduar. Si pas komunareve, arsye ndërprerje së punimeve këtu është se organit mbikëqyrës i kishte skaduar kontrata. Projekti është nga shtaturja për tëturi 2018, është pa komisioni cili bën pranimet e punëve. Por edhe më keq u bë kur objektin ende të papërfunduar ditë më parë dikush e dëmtoi duke ndezur një zjarr brenda tij. E i më një hershëm ishte reagimi atyre që së shpejti pritet të vendosen në të. Me marrjen e informatës se ka një zjarr në objektin e zjarfiksa kushtu ndërtu, ekipet e zjarfiksa kanë ndalë me ngjarje se kanë fikur zjarrin e janë lajmëruar organet përgjegjëse të policisë. Objekti që është financim i Ministrisë të Punëve të Brendshme ka kosto prej 210.000 eurosh dhe si pas zyrtareve të komunës, projekti pritet të përfundoj deri ka mesi këti viti. Të shtunën rreth orës një burrë në rrugën Rozafa në fush Kosovë ka njoftuar policinë se vllai i tij moshës së mitur është zhdukur. Personin fjalë ka njoftuar se vllai i tij moshës së mitur ka dalë nga shtëpia dhe nuk është kthyer më. Rasti është duke u hetuar nga policia. Këtë edicion lajmesh po e mbyllim me një lajm nga bota. Të paktën 42 persona kanë humbur jetën, si dhe 21 të tjerë janë lënduar si pasojë përmbytjeve në provincën lindore të Indonezisë. Zona e Sentanit, e cila ndodhet pranë kryeqytetit provincial, është përballë me treshura të mëdha të shiu, gjë që ka shkaktuar përmbytje. Zëdhënësi i Agjencisë për Menaxhimin e Fatkeqësive ka vërë ditur se të paktën 9 shtëpi si dhe 2 ura janë dëmtuar nga përmbytjet. Më shumë se 120 banor janë duke u strehuar brenda zyrave qeveritare për shkak se shtëpitë e tyre janë shkatëruar nga përmbytjet. I kujtojmë dy nga titujt kryesor të këtij edicioni. Dy vrasje ndodhen sot në Suharek. Në njërin rast, vëllai vrau vëllain në shtëpi në fshatin Studentçan, ndërkaq në një kazino të qytetit, një rreshtar i policisë i mori jetën punëtorit 35 vjeçar që punonte aty. Kryeministri Ramush Haradinaj ka pranuar se mund të ketë ndikuar indirekt në punësimin e kunatës së tij në PTK, ai thatë mos e ketë ditur se ajo është pranuar në këtë ndërmarrje. Të nderuar shikues, ishin këto gjitha materialet e përgatitura. Ju falenderoj për vëmendjen, natën e mirë.